Të gjithë hani presh, por askush nuk e di se çfarë i ndodh diabetit dhe zemrës suaj. Megjithëse nuk është një opsion nga ushqimet e preferuara të shumicës së shqiptarëve, preshi duhet të ketë një vend të rëndësishëm në kuzhinë dhe në dietën tonë të përditshme. Përbëhet nga 90% ujë dhe është një element i rëndësishëm i një diete të shëndetshme, pasi përmban ushqyes të vlefshëm, antioksidantë të rëndësishëm, flavonoide, minerale, vitamina, gjithashtu ka dhe pak kalori. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Studimet laboratorike kanë treguar se alium, që përmban preshi, redukton nivelin e kolesterolit dhe ka aktivitet të mirë antibakterial dhe antifungal. Gjithashtu, alin zvogëlon gurdësinë e enëve të gjakut duke zvogëluar presionin e gjakut, duke penguar kështu formimin e trompeve dhe duke ndihmuar në reduktimin e riskut të sëmundjeve arteriës koronare. Falëpërmbajtjes së ekurit mund të ndihmojë në luftën kundër anemisë. Është një burim shumë i mirë i vitaminës dhe mineraleve që janë esenciale për shëndetin tonë, pasi përmbajnë vitamina dhe minerale të cilat ndihmojnë edhe në disa vitalitetet të tjera, siç janë acidi folik, niacin, riboflavin dhe tiamin, shumë të rëndësishme këto për aktivitetet tona ditore. Gjithashtu ai është një burim i mirë i vitaminës A dhe antioksiduesve dhe si elementve të karotenoideve, zeakanthin dhe lutein, vitamina këto shumë të rëndësishme për aktivitetet tona ditore. Gjithashtu vitamina C ndihmon trupin e njeriut të zhvillojë rezistencë kundër agjentëve infektiv dhe gjithashtu kundër problemeve të radikaleve të lira dhe të dëmshme në organizëm. Ekspertët e cilësojnë preshin si një prej përzgjedhjeve më të mira ushqyese për mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Ai ka sasi të vogla të mineraleve të tilla si kaliumi, hekuri, kalciumi, magnezi, mangani, gjithashtu edhe zinku, shumë të vlefshme këto për aktivitetet tona ditore. Konsumi i tij shoqërohet me zvogëlimin e riskut të llojeve të ndryshme të radikaleve të lira, gjithashtu edhe kundër problemeve kryesore të atyre të zorës së trashë. Ekspertët e cilësojnë preshin si një përzgjedhje mjaft të mirë ushqyese për dietën tuaj ditore, dhe konsumi i tij brenda normës lejuar të rekomanduar nga ekspertët do të jetë një prej përzgjedhjeve më të mira ushqyese që mund t'i ofroni shëndetit tuaj. Ekzistojnë disa lloje kryesore të preshit, përfshirë atë të bardhë, preshin e kuq, preshin jeshil dhe preshin e thatë, secili me karakteristikat e tij të ndryshme. Preshi është një prej perimeve që përmban rreth 90% ujë, ndërsa bëhet një zgjedhje e shkëlqyer gjithashtu edhe për hidratim. Sa i përket vlerave të tij ushqyese, preshi është një burim i shkëlqyer i vitaminave, gjithashtu edhe mineraleve të rëndësishme, duke përfshirë këtu vitaminën C, vitaminën K, elementet e fibrës, që e bëjnë atë të domosdoshëm për shëndetin tuaj të zorëve. Gjithashtu ekspertët tregojnë se ato mund t'japin përfitime mjaft të mira në çdo aspekt të organizmit tuaj dhe jo vetëm. Preshi është konsumuar prej qindra vitesh, ndërsa origjinën e tij e ka nga Azia dhe është një nga kulturat që për herë të parë është përdorur rreth 3 deri në 4000 vite më parë. Konsumi i preshit lidhet me përfitime të ndryshme shëndetësore. Përfshirjen e uljes së riskut të problemeve kardiovaskulare, ndihmon në menaxhimin e peshës dhe ndihmon gjithashtu edhe në forcimin e sistemit imunitar kundër infeksioneve. Preshi mund të konsumohet i freskët, i gatuar, në pjekje ose të përdorur në sallata, në supa dhe në pjata të tjera. Sipas raporteve, fibrat e preshit ndihmojnë në stabilitetin e niveleve të sheqerit, duke e bërë atë një prej perimeve më të mira për diabetikët. Preshi përmban antioksidantë që ndihmojnë në luftimin e stresit oksidativ dhe mbrojtjen e qelizave nga dëmtimet. Studimet sugjerojnë se preshi mund të ndihmojë në uljen e inflamacionit dhe të mbështesë edhe shëndetin tuaj të përgjithshëm. Ndaj konsumi i tij brenda normës së rekomanduar mund të jetë një nga perimet më të mira në mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Preshi është një zgjedhje e shkëlqyer për organizmin. Ai mund të ndjekë një dietë të shëndetshme dhe të balancojë gjithashtu mbrojtjen e shëndetit dhe të lehtësojë komplikacionet. Vlerat shëndetësore të preshit janë në nënvlerësuar ndjeshëm,
por qytetrimet e lashta e cilësonin atë si një prej recetave më të mira të perimeve në terapitë të tyre. Përdorimet romake gjithashtu e njohin edhe lëngun e preshit për të forcuar gjithashtu edhe shëndetin e zemrës, ndërkohë që ne shqiptarët preshin e përdorim në shumë mënyra, në gatime në supa, ashtu si edhe në gjella ose edhe në lakror karakteristik që njihet në të gjithë botën me vulën e tij Made in Albania. Preshi ka kaq shumë të mira shëndetësore saqë nuk duhet të injorohet në dietën tuaj. Kështu ndikimi i tij i rëndësishëm në mbrojtjen e organizmit do të jetë një prej përzgjedhjeve më të vlefshme që mund të arrini të jepni për trupin tuaj dhe të parandaloni gjithashtu edhe komplikacionet e tij. Sigurohuni që preshin ta keni pjesë të recetave tuaja të gatimit. Kështu përfitimet e tij në mbrojtjen e shëndetit do të jenë të menjëhershme gjithashtu akoma dhe më të fuqishme. Ato fillojnë që nga lagështësia të përdoren gjithashtu edhe për dhimbjet e fytit, te mbajtja larg e gurëve në veshka deri në luftimin e qelizave të dëmshme, sa i përket edhe mënyrës së tyre. Edhe padyshim që është një nga më të mirët për shëndetit sepse ndodh të jetë edhe më i mirë edhe për organizmin. Preshi hyn pa diskutim në familjen e perimeve për të cilat ka më shumë kërkesë. Ai është rezistent ndaj të ftohtit, gjithashtu edhe ndaj ngricave. Ai ka mundësi që të kultivohet deri në fund të muajit prill, pothuajse në shumë zona të vendit. Gjithashtu, ekspertët cilësojnë atë si një prej përzgjedhjeve më të mira që mund t'i japin një sër rezultatesh pozitive në dobi të shëndetit, ku disa prej tyre do t'i rendisim në këtë video sipas ekspertëve të Healthline. Ai ndihmon në funksionin më të mirë të veshkave, duke qenë se preshi përmban 1/8 në sasive ditore të rekomanduara të potasit. Ai është një produkt për të rriturit dhe inkurajon gjithashtu funksionin më të mirë të veshkave duke shërbyer kështu si një diuretik i shkëlqyer. Preshi është një produkt fantastik edhe për shëndetin e zemrës dhe jo vetëm. Ngrënia e preshit ka treguar se ul ndjeshëm kolesterolin e keq dhe rrit gjithashtu kolesterolin e mirë. Kjo është një sasi e rekomanduar edhe për parandalimin e komplikacioneve dhe rezistencës së dobët të trupit. Ekspertët e cilësojnë preshin gjithashtu si një nga perimet më të mira që mund të ndihmojë edhe në stabilitetin e niveleve të sheqerit në trup. Preshi është një burim i mirë i magnezit, vitaminës B6, vitaminës C, folatit gjithashtu dhe hekurit. Të gjithë këto ushqyes veprojnë në trupin e njeriu duke stabilizuar sheqerin në gjak, po ashtu edhe duke ulur përthithjen e sheqerit nga trakti juaj tretës. Preshi është i shkëlqyer edhe për femra shtatzana. Preshi është një burim shumë i mirë i vitaminës B dhe folatit. Folati është shumë i rëndësishëm për gra shtatzana duke ulur riskun e defekteve të shtyllës kurrizore. Një porcion me presh i gatuar përmban gati 1/3 në sasive të rekomanduara ditore të folatit të konsumuar gjithashtu edhe për të rriturit. Fibrat e preshi janë të shëndetshme edhe për dietën tuaj. Preshi është një zgjedhje e shkëlqyer për të gjithë ata persona që duan të ndjekin një dietë të shëndetshme. Duke qenë se ai ka pak kalori, ai është i pasur me vitamina dhe minerale, duke cilësuar atë si një prej përbërësve më të mirë ushqyes edhe në lehtësimin e komplikacioneve. Nëse konsumoni presh, do t'i ofroni shumë veti ushqyese trupit tuaj dhe do të mbani larg gjithashtu edhe komplikacionet e tij. Ekspertët e cilësojnë përbërjen e gatimeve me presh si një prej përzgjedhjeve mjaft të mira ushqyese në betejën kundër komplikacioneve. Preshi përmban gjithashtu elemente të mirë të proteinave, folatit, gjithashtu beta-karoten në vitaminën C. Përfshirja e preshit në regjimin tuaj ushqimor mund të jetë një përzgjedhje e çmuar në mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Kështu, do të keni edhe shumë përfitime të rëndësishme në mbrojtjen e organizmit, gjithashtu edhe në parandalimin e komplikacioneve të tij. Preshi është shumë ushqyes, gjithashtu edhe shumë i vlefshëm për mbrojtjen e organizmit. Ai është një nga burimet më të mira të manganit, hekurit dhe acidit folik dhe vitaminës B6. Pa dallim nga hudhra ose qepa, preshi përbëhet edhe si një erëzë mjaft e rëndësishme ushqyese, që mund t'i ofrojë shumë përfitime tretjes dhe të parandalojë komplikacionet. Vëmendje,
Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.